O labinat gashi. Je shumë labinat, ha? Hajde, mi se erdhe. Pjanisim start, ma ne kur dolim jashtë, ka zhe që shto kohës ka qëtu poshtë, ansorit. I kum punu që këtë gjatë kësaj kohën, pandemi sa ka qenë. Ma ne këra me volë këgja për jashtë. Hajde, mi se erdhe, shlirje, pja. Ta shtja, përdo më ullë që atje. Unë punë ashtu, zakonisht të kom venin, unë. Qëtu ullë, na? Edhe gruja mullë që atë fëmija më nëjë silën. Labi, si periud për mënej për shumë se ka qenë shumë e pështirë për mu e këm kalu pak me kolaj lëk, dhe që të povëli. Se këm pas fatin dhe pas që të shpi pak që e marrë me bashkë, e marrë me plët punë rrëth shpi, dhe më thonë. Për një djali urban që shkëm qenë para sa vite, dhe para 2 vite, dhe më këm qenë asë urban që i keqë i Prishtinës e kështë në ratë. I më bërë një katonari den i cili alat dur t'i kom varë pej t'u punu me këto përpunte e shpi, sa vëtim po. Unë e konsideroj që ata njës që kam punu rrëth punve të shpi, së realisht kanë qenë njës me fatë në periud. Po mësë me zxatë shumë të kjo pjesë edhe ullën qështu, dhe mënë qëtu zakonisht më ki mu deri në 12-11 natët qëtu shofë televizion, lezoj që besa mëjë me këndu dhe na kur kanë qefë qika që e kom në gitarë që atje edhe me bo pak matë letë për fëmitë që s'ka ndohet që sa kohë jashtë shpijit dhe me thonë. Na herë kur e kom si qëtësi, kur më shkojnë qika të nalë të ndohë me mësua diqka që tu kohët na veç që aja fitë qështu, lave edhe qështu diqka edhe kohët na. E kom edhe televizionin, zakonesht kur kotna, e lëshojnë që televizion 7 të nishin, program e kom Explorer, është ajo, edhe aji zani ati njerit Shqipnis, harovenin, si e kaj, me atë timrin në kështu të bukur, në shtem në një farë klapia dhe flenjë një orë, dy orë. Dhe më thonë, një pjesë të konsiderushme në qëtë salon, unë jam adhurus i luleve. Dhe më thonë, që kjo u bo për 3 ditë që të dyat e në rritë që kaqë. Dhe më thonë, merëna sinqeresht me vaditjen, me kujdesin e luleve, dhe më në gjdo lullet që e kam këtu e kanë edhe vazën e veçantë, që përshamull që kështë ka edhe vazën e veçantë, që u konë vesh njëve që e konë marune, edhe kujdesin a këgja shumë. E kam edhe grunë me raklike, kujdesin a edhe për qëto lullet, këtë shaki lullet mrena, kujdesin a veç e vesh për zdo njënën. Në pandemi qëtu, nuk të reja e konë dhe jes vesh njëre kaminin. E konë dhe jes vesh njëre kaminin, edhe që marë, qëtu e hajmë. Do me thonë, më në gjasë drejkë darkë që ashtë, që kjo kuzhina, lave, duen, saj përket që saj kuzhina, fa të skryziu, kur njetë nuk prejkë stu me gatu një qka. Fati mirë është që kom grunë zojë në atë pikë, edhe gatu në shumë mirë, edhe publikisht e falenderoj për në këtë kohë të pandemisë që ka qenë shumë e zoja edhe nga ka ushqy familjen në këgjami, për pas, mu edhe qikave, na kemi pasë edhe misafira këtë të ngoshtu të familjes që veshen, që besa dhe lere këmë po taksisin, ja kemi që bukën birrit të hotel magra, ashtu se kemi ofër, edhe kemi ushqy edhe virën të amë, dhe thonë. Kemi pasë besa dhe festa, që ka ndodhë në shpi, po me njerës të ngoshtë. Tjetër sen që tu nuk kombohen që të salon, po përdu zdia mëj me të apru qatë atmosferë pak. Këto e këmë bo zakonisht në mramje. Do më do me ta pru që të atmosferë me qikat kërë e këmë këndu. A kanë dhe me preferu më ata kanë? Shkurt, dhe më dhe që të kong e dit që të qikat i disponesha edhe besh me që të kong e hopshim diku një orë të knu e të këty. Tjetër sen, nalt, nuk mëjmë ju cunë dhomë gjumit, së është dhomë e jamja e në time. Në faktu në këtë kësha cunë se kom njështë për gruja së dëmë. Ska që me e kaldu, që ka më po gruja jo. Dhe më thonë. Nalë të kom dhomën e gjumit, garderoba, më thash pa ato mbetën këtë private. Do me thonë që tu në qëtë salon trep e kom qëtë dritë. Do me thonë nëse i lo,
keqë shtu dhezun, që dritë e lezi ditën. Qëta kom të e për lezi gjithë ditën. Hajde, shkojmë tash jashtë që kena bo. Dhe më thonë, të mbyllit që dirë, një pjesë konsiderushme të mirë të mëngjesit, dhe më mamer edhe qenit, cilin e kom mbyllë tash për asë që s'na kishlo me gjiru. Tu leje, tu këcyje, tu bësë, është këzaj madhë, është sa më jetë, si ratë, shumë i butë, shumë i dashtëm për njerës, a bëten. Dhe më thonë, adja njësi pejkëne i po. Qëto shemshira, këto i ku mjellë vjetë par vjetë. Të kanë qenë shumë të vogra, ta shi rritë dhe mbo këgja interesantë. Po që është e bukra, edhe lavdrona si i ku mjellë vetë një kani me dorë temë. Ku mbo të ku një ose dy ditë me i mjellë këtë këto. Ku veç tash kemi njësë mja një lezetin e rritjes shemshirave. Këto pisha djetë u bo për ta mbrojt plunin ka pak se është venë ku ala pënohet e bovet. Zakonisht nëse të qajë tavolina ndej në mëngjes, është djelë, masë orës 11 bëhet hije, dhe nëse dojmë me pi kafën në mëngjes, diçka në djelë, dalim masë 11 dhe qëtu në djelë, dhe marim vitaminën D. Më thonë, qëto, sinqeresht është që i kumë punu këtë në pandemi, po shifët që i kumë punu në, që këshire, lëvizin këtë, i kumë qito në, edhe qëto komplet i këmë punohane. Dhe më thonë, pej qëtu i dej që atje e këmë bo që të kufizimin vetë une, këmë bo me maltere, me ketë vetë me ndorë teme. Qëto janë të mjelduna vetë. E bukra këti kopshti është që i kemi diku një, dy kumëll, tre. Dhe më thonë, është një, dy kumëlla, kajsi, aronja, qaja është lajthi, qaja është mol, qëto e këmë ftu. Këtë janë kumla, diçka e kom qëshi, vishnje, dardhë edhe diçka ane i mrapa. Po edhe një kohtë konsiderushme qësaj hulaje që është e thjeshtë, dhe me thonë të fletë toka sa e kemi përdorë. Qështë e koma shto? Dhe me thonë kjo është përdorë, konsiderushme mirë. Ko është një... Une e thjeshtë, po një qështë interesantë. Kur je për këti prizmi, dhe me thonë kushtriesh, dhe kështë ka qëllë një është pak interesant. Dhe për pandemin, kjo më ka bërë shumë një, do thonë. Konsideroj që një gjysë orë një orë në shtë andite këmë kalu qëto për posë punëve tjera. Gjatë pandemis, veç një herë këmë kosit që të barje, se nuk këmë ka dalë. Pëmët, që është berenësishme, po mënej, se këmë ditë këto vjetë, për shamull nuk i këmë ly me qëto të qira që quatë, gëlqere, si këmë ly. E kësi vjetë i lyva për arsui se vjetë në shumicën e pëmëve dhe më në qërshis këtë që akum pasan e mi ka hi një farë qërshut bube që mi ka pri shkejtë. E kësi vjetë i kumë lyë, kumë blejë gëllqere me një farë spreje dhe kumë spërkatë këtë. Dhe në këtë këta e ka bëdë që këtë gjëks. Qa që e familja e me ngusht e vëgët, qënë të e këqyrë babin e vetë. Qëto e kumë mjëllë këto ditë. Qëto dyja i këmë pas një katë edhe shkëmë në mëndru venë. Qëto dyja i këmë mjëllë para s'ka një aftë që i këmë mjëllë. Qëto një, dy, tri, katër i kemi mjëllë qëtash. Do mëndë par dja, kur i mjëllë mëndru shto. Para dy, tri ditëve i këmë mjëllë qëto. Që kjo është hala grëme, unë e i thëmë që është vishnje, kemë thëtë qëshi. A unë e di që është vishnje. Qëshi është që kjo. Dhe që përshamë dhe qërshia qërë ku mi ka hi pra buba. A përshamë. Dëmonë si ka ndikuje e bardha qireqë që e këmë. Dëmonë kësoj duna mi qitë asë i farë sprejë që e dezinfektone dhe e mytë që të farë bube qëto. Këne i mrapa të shakendi. Shka që të kanë bukër e kam t'lulleve qëto. Jënë vazët veçanta. Unë e thashë shumë mirëna dhe i du këgja lullet. Që kështë dardhë. Që të jërgovane këmë ble në prizrerë. Dëmonë, kjo është mjëllë, sa kvalinat, ka 4-5 dita. Njo, para njove, po isha në prezident të familja, po mëne hera e porë, prezident të familja në këtë pandemi, a vëte? E shvizova rastin e pashtë që të rgovane bleva, që atje e kom një dardhë edhe që kjo është mollë. Edhe është një kanë që atje interesant, që e farë si të rase e vogël, e hoj më nxjesin e rrë. Më nxjesin është verë, është aty fladë, qëto shumë zetë, aty o fladë. Në e këmë bëhë këtë dëvëmë dhe të mira për 2-3 vetra.
një copë të konsiderushme të jetës, e kom shfridzu të jetës, po në këtë pandemi, e kom shfridzu me qëtë kërë. Edhe, a e kom qërë, dirën? Jo. A e ta ma babet qërë, si shpirt? Ta shkeni me ponë këtë kërë që ka. Dhe më mi ka marë diku me ditë, falendesh, me ditë konsideret që mi ka marë një avdit. Në pandemi, ama kohë të mirë më ka hupë. Për arsysë se u mënesha me Andreq një farë anlaseri. Ama vetë, që dola me qërapa, o s'ka lidhje. Ashtë kalëzojmë. Dhe më thonë, kyker, nëse mund është vesh pak, nuk dhejës. I ka shku edhe bateria, apëshe. Por, është ta kalëzaj që është mbrana. Te këtu të motorit, që e kumë punu vetë, e kumë qelë ketë. Qërë, anlasirën e kom të qytu. Ta shu dashke me qu kjeri me dizalitë. Edhe me hi për funim, ja e ka anlasirën me qes 15, për të gjithë gërtë gërtë që bënë. Edhe kumë pas të uthtohin njëherë, me nëzirë gjithë anjonin, ma regulloj po prapë së më vejke. Edhe e kam një problem me kumë pas të lashe me regulatorin e gasë, cilin ja kumë letri, për Amerike kumë prit një 3 mujtë i sënë kartë, po tash kam të lashe ma anlasirë. Po kjo një avë të bukur ma ka hupë, të mënë si anlasirë, të mënë, e që është akjeri me dizalitës, kom hi për funi, kështu si usta e kom shliru atoj kështu në rrë. Vertë së të puni ka bo këtë gjikës. Edhe një pjesë shumë të mirë të konsiderushme të karantinës, ma ka hangër një biznes jemi që do tjetë shumë interesant në të ardhme në afert. E one, atje që akumbo, për pas menagjimit të punve, një pun që kom dik në si shumë atje prapë në lidhët me kopshtin, ta shkërën për pas akumbo. Që kjo është pjesa ku në kom kalu dhe një pjesë të bukur të pandemisë. Tu i kry punimet e vrashtat, të më thonë, mundtimi i krevetat, cilat do të bëhet kultivimi kur dhe stres shampinjan. Po punë ma me qefë që e kom bëhet që e shova ujnë, është vaditja e qytene. Do dhe në betonit, që betonit lyp ujnë për të bëhet ma i fort, ma i qëndrushë. Dhe, kënartësin, në të njëtë në kohë edhe relaxin e gjithë punës që u ponu këtu për gati një mujë e diçka punë drashta, unë e kom një qëtu. Qa të që? Por shama dhe kom një qështu që shbenisi qëtash. Edhe e kom vadit këtë plakën. Kër e kom kry këta, e kom vadit edhe qëta mu bo ma qëndrushme. Në qëta qëtu vjen qaj kompostit cili e bënë kompost cili e bën këpurdën. Interesant e ke e kësaj se di, omre për mu ke si biznes interesant edhe i ri, që këpurda shampinjoni ke shumë e ndishme, u dashke gjithë qka me u dezinfektu për diri sahin në prëdhe. Dhe ke si produkt shumë interesant. Ma shumë nuk du me zgjatë, omre që të punë e kumbo, që kjo shumë monotone kër e gjiron kështu, po, kër e bën vetë panirit gjallë, to shumë anti-stres. Dhe më knaqë. Mu e edhe një detaj, mja u dhonë ku e kum pi kafën më shëftë, që i kum bëllë në herë dë story që i bësha me espresso, po, duna mja u hangrë edhe 5 minuta. A dëni, hajderi me mu. Më thonë, një pjesë konsiderushme kur të tjerët japnin pare për espresso, në ku marrë dhe ku më bëhë që të rrugë, edhe ku më pje espresso dhe ku më bëhë vetë. Do më thonë, që shtu diçka, të e bëjë edhe për juve në të rast. Do më thonë, kjo ka qenë në kohë kur kem ketë izolumë, ashtë të vëdhen, në kohë të pandemisë. Ku marrë dhe ku më bëhë espresso,
Edhe ku pi po natyrës atje në teras. Do dhe në ku më jetë me bëhë shtu, po në këtë rast, me që njëzja janë një nushëm, se dhim që është Ramazan, unë këtë kafes dhe ta pi, për ti respektu njerës të e besimit musliman. Dhe konsideroj që kejtë që kjo është, që unë edhe ti lobe kena bu lafësët, pe shpis të këpurdat edhe të magra këtu në Bërnicë. Më më nëshë mjërë shu sytë pak që se pjesë e sa gjelbër, sa bukur është, ku e ku në pi kafet, se së pëdojnë.